Bile me 7%. Edhe që tash ta këshymi këtu që shoh me parkingje. Që shifni, full. Që njerëz ku po pret i zbrast për dy veta. Sa është vesh ta parkoj një herë. Moje? Qyri, shka hjekin këto tjerë për parkinga? Kjo që ma bajshi gajlen ju se në raste urgjente. Shef, zgjedhje ka sa herë. Veç me Tesla duhet me shti pak trunin me funksionu. Që këtu ku po thot që bateria pak, lutna duhesh me këshyrë ku me mush. Këto e dina, e, po, prap se prap, 6% qysht ma ka llogarit në fillim. Do me thonë, në fillim para se mu nis, ma llogariti që këtu më rri me 6%. Për që ato duhet me i besu, me i besu se këto e ka bo Elon Muski që i qon raketat kështu, edhe i zhdryp prap kështu. Edhe i ka satelitat nëpër tanë botën, e jo Volkswagen, Audi, Mercedes që janë për kerra. Këto, ky o software. Apo kuptoni, kompjuter. 6% ta shkrun, 6%. Edhe qysh tham, 4% i harxhiti deri këtu. Edhe me 4% unë e mrri në shpi, muj me mush edhe në shpi, edhe ma lirë. Po masi s'pas ka parkingje, këshirni parkingje që janë, ja u kallzoj, se kjo veç një rrugicë këtu, se tjetër kon s'pat. E këtu ke veni i lirë, edhe e mushi, edhe e parkoj pa pare. 6% të mush, në vend sa dosh parkingi, që e bile edhe këtu në vend. Ajde shkojnë në futbol. E tani ju më kallzoni, jo me të ndodh kjo, jo me të ndodh, jo me të bë vakia, nuk të bën vakia kur gja, veç duhet.